Mirë se keni ardhur. Kjo farkasulla vogël ekziston për mbi 30 vite. Çdo gjë që e bëj pa recetë. A ka më vështirë që me rrit fëmijët vet në Gjermani? Qysh është zakoni shqiptar me nder. Unë jetoj që 20 vite në Gjermani. Edhe në kohën e pandemisë dytë, erdhi ideja që funksionoj një farë mënyre ose në tjetër me një kompani, po saktësisht ishte vështirë sepse ishin në atë kohë gjanat e kufizuara. Në atë kohë mendova qartë edhe merrte ideja të hapi një kompani në fushën e mirëmbajtjes. Fatmirësisht, mas një kohë shumë shkurt, mas 6 muajve e punësova punëtorin e parë. Mas një kohë shumë shpejt erdhen edhe 3 punëtorë tjerë, kështu që në vitin 2021 fillova kompaninë e parë.